Ju përshëndesim të gjithëve, ju urojmë mjaftë mbar. Arioni referohet natyrisht një sër ngjarjeve vërtet të trishta dhe të rënda, të cilat do duhet të diskutojmë, siç është edhe ngjarja e parë ku do të ndalemi në këtë pjesë të Shqipëria Live sot. Ngjarja në një fshat të Burrelit ku një 63 vjeçar ka ekzekutuar me armë zjarri 52 vjeçarin Petrit Pupla. Pas vrasjes ai ka telefonuar policinë, është vetë dorëzuar. Kjo ngjarje, kjo vrasje lidhet në fakt me një konflikt që të dy kishin, të dy familjet kishin prej gati 12 vjetësh. Do ta sqarojmë pas pak me të ftuarit. Ndërkaq që pjesën e dytë të dashurmiq do të qëndrojmë tek aktualiteti i idhur, padyshim të dashurmiq do të jemi në Podujev ku tre të rinj kanë nisur një konflikt banal për shkak që realisht banale në një floktore ose në një berberan dhe më pas dy prej autorëve kanë ndjekur të ndjerin një djalosh 18 vjeçar i jetim dhe e kanë në fillim shtypur me makinë dhe më pas të dhunuar brutalisht me mjete të rënda, me sende të rënda. Do ta diskutojmë vetëm sot edhe pse ngjarja ka ndodhur me datë 15 pasi pikërisht ditën e djeshme i riu ka humbur jetën në pjesën e dytë. Ndalemi pak tek gjeopolitika, flasim pak për stërvitjen e NATO-s. Në fakt bëhet fjalë për stërvitjen më të madhe të ushtarake të zhvilluar ndonjëherë që prej vitit 1988. Janë 90.000 trupa nga 31 vend anëtare të NATO-s bashkë me Suedin që janë pjesë e kësaj stërvitje të quajtur Steadfast Defender 24. Natyrisht ne do të ndalemi për të shpjeguar pak më shumë jo vetëm pse kjo stërvitje kaq madhështore, kaq në përmasa kaq të mëdha dhe a ka lidhje apo jo me zhvillimet aktuale dhe luftën në Ukrainë. Ndërkaq në pjesën e fundit do të ndryshojmë kësaj here vërtet totalisht tematik të dashurmish, do të flasim për Bigun, do të flasim për gjithë situatat të cilat janë duke zhvilluar në shtëpinë më të madhe të shqiptarëve, më të vëzhguarën e shqiptarëve, do të kemi mundësi të padyshim dhe të diskutojmë me Drini Zeqën, një prej të larguarve të parë të kësaj shtëpie, po do të diskutojmë së bashku edhe me panelet tona mbi ngjarjet e fundit, në pjesën e fundit. Fokusohemi tek aktualiteti dhe tek ngjarja e rëndë në Burrel, në fshatin Vik, më konkretisht një ngjarje që ndodhi gjatë ditës së djeshme, një 63 vjeçar Islam Mata ka ekzekutuar siç thash me armë zjarri 52 vjeçarin Petrit Pupla. Sipas hetimeve paraprake, dyshohet që vrasja ishte hakmarrje në një ngjarje të që ka ndodhur rreth 12 vite më parë. Petrit Pupla kishte plagosur të bijën Islam Matës pas një konflikti për motive të dobta. Nuk do të ndalim detaj, sepse do të mësojmë pas pak Aulona Kadillari, gazetarja syre të vëna pret në lidhje të drejtë për drejtë, e përshëndesim. Aulona, përshëndetje. Aulona, mirë se vjen, ndërkaq në studio kemi Jacqueline Legatarin, gazetaren, edhe analiste, përshëndetje, mirë se vjen. Zhaku, përshëndetje. Aulona, nisim bashk me detajet e kësaj ngjarje të rëndë. Atëherë, fa kjo është vrasja e tretë, nëse mund të themi, brenda 22 ditëve në Shqipëri. Pasi është vrasja e tretë në sa kemi filluar vitin. Ditën e djeshme në fshatin Vig, Islam Mata ka qëlluar me armë gjau bashkëshatarin e ti, Petrit Pupla, 52 vjeç. Duket se ngjarja e cila ka ndodhur në 2013-ën, dënimi i Puplës, duket se nuk e kanë bindur autorin e krimit që të mund ta lërë me aq sa drejtësia ka vendosur. Themi në kohë të lutem që t'ia shpjegojmë edhe publikut. Në vitin në vitin 2013 ka pasur një plagosje. Petrit Pupla ka plagosur me armë zjarri me automatik vajzën e autorit të Islam Matës, por gjithashtu edhe tezën e vajzës, sepse në momentin që ka ndodhur plagosja, ajo ka qenë e shoqëruar edhe me tezën e saj. Shkak për këtë plagosje ka qenë sepse viktima ka qenë i dashuruar me vajzën e autorit dhe ka kërkuar që të fejohet me të. Por familja e Islam Matës nuk ka qenë dakord me këtë pjesë, kështu që nuk ka pranuar dhe për këtë arsye, para se, domethënë në për këtë arsye mos refuzimi nga ana e familjes së vajzës ka bërë që Petrit Pupla, të qëlloj me armë zjarri mbi vajzën e tij duke lënë të plagosur, edhe gjithashtu edhe tezën e tij. Pra objektivi i viktimës kësaj here kur natë asoko ishte autor, ishte të vriste atë që ai dashuronte. Nuk mund ta them ta vriste sepse nuk e kam të qartë nëse do ta vriste apo jo, ndoshta dhe mund ka dashur të ta trëm. Të qëllon me automatik me siguri i paralajmërim nuk është. Po varet se si e ka qëlluar, se mund ta ketë qëlluar edhe mund mos ta ketë qëlluar edhe në drejtim se këtë nuk e dim. Ka janë detaje që nuk i dim të mënyrës se si ka ndodhur kjo plagosje pra. Po, e para vendi ku ka ndodhur ngjarja është shumë larg në fakt. Edhe unë besoj që nëse autori nuk do kishte lajmëruar policinë, madje kjo ngjarje do ishte marrë vesh dije apo nuk do ishte marrë vesh dije. Mund të ishte marrë vesh dhe në ditë më vonë. Po flasim për një fshat të thellë. Për një fshat të largët, po është një fshat i largët, duhet të theksuar kjo gjë. Dhe pasi ka bërë kryer plagosin në vitin 2013,
autori është dënuar. Është dënuar me 21 vjet burg, por kishte 3 në mos gaboj 3-4 muaj sipas policisë shtetit që ishte liruar. Pra ka bërë më pak, ka bërë rreth 11-12 vjet burg. 11. Diçka e tillë rreth 11 vjet burg ka bërë, po duhet te kjo pjesa 11 vitesh duhet caktuar që mund të jetë mund jetë dënuar, do të thonë mund jetë përfshirë para burgimi që ka kryer ai që është një ditë e gjysë 10, lejet që mund të jenë dhënë apo përfitimet e ulëvendimit. Gjithsesi viktima është rikthyer në të njëjtin fshat Aulona ku ka po, është rikthyer në të njëjtin fshat. Pikërisht atë Plagosje. Thuhet, do të thonë thuhet mes banorëve aty thuhet që ka pasur një tentativë për uljen e gjakrave dhe për të mos pas hakmarje, pas plagosjes, pasi viktima ishte dënuar, i kishte marrë dënimin nga drejtësia, por me sa duket, baba i vajzës duke se nuk e ka përcyer edhe pas kaq vitesh, pas gati 11 vitesh nuk e ka përcyer plagosjen e vajzës së tij, dhe ka shkuar ditën e djeshme, ka qelluar me armë gjau dhe pasi ka e qelluar me armë zjarr, me armë gjau, ka marr vet policinë dhe i ka thënë jam do të thon ka ja është prezantuar, ka thënë shumë kam po. Ka prezantuar, ka thënë që unë kam vrarë dhe hajde më, do të thon hajde më merrni dhe është vetë dorësuar. Ndërkohë që në dëshminë e parë, para prakës të tij nëse mund thuash, është që ka thënë që unë kam marr hak për vajzën time. E kuptoj. Gjatë këtyre 4 muajve kishte patur viktima tentativa ti the për një pajtim, kishte patur tentativa rikontaktimi dhe me vajzën, me të bijën. Me vajzë nuk e di, por thuhet që është mes familjeve, sepse vajza është fejuar dhe vajza është nuk është më aty, është fejuar, kështu që është larguar nga fshati. Tentative, kam pasur një lloj tentative mes se mund thuash mes familjeve, se nuk mund të ishte vajza tani, por mes familjeve për të pasur një si mund thuash një kafe pajtim mes tyre. Por që më sa duket nuk ka rezultuar, duket se këtë herë, domethënë, edhe pse drejtësia nuk mund ta mohojmë faktin që drejtësia, nëse mund ta themi kështu, ka bërë punën e vet, e ka arrestuar, e ka dënuar për plagosje. Qartë. Qëndrojmë pak këtu që ta përfshijmë edhe Jacqueline, se kjo ishte pjesa që doja të ngacmoja, thonë zënë që ne nuk e dim detajet përse është kryer një dënim 11, ndërkohë që dënimi fillestar ka qenë mundet të jetë apeluar etj. Ama ky njeri ka bërë burgun. Pra, drejtësia ka bërë punën e vet. Megjithatë kemi një tentativë. Pra, një vrasje në si hakmarje. Pse kjo dëshirë për të hakmarë edhe kur drejtësia funksionon? Sepse, mendoj që në këtë ngjarje ka dy momente. Momenti i drejtësisë, pra i ligjit dhe i zbatimit të tij, që në vendin tonë nuk është në nivellet e veta më të mira dhe aq funksional, dhe është drejtësia zakonore, pra është ai ligji i etikës edhe i moralit, i cili në Shqipërinë tonë është i ndërtuar nga kodet tona zakonore, nga kanunet.